Të nderuar shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 17:00 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në minutat në vazhdim ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës. Nga dita e sotme ka filluar reciprociteti me Serbinë për targat e automjeteve. Policia e Kosovës nuk po lejon asnjë veturë të futet në Republikën e Kosovës me targa të Serbisë. Zëvendësimin janë të detyruar ta bëjnë të gjithë shoferët që vijnë nga Serbia në Kosovë me targa të përkohshme. Ky vendim është marrë pasi Serbia ka disa vite që i detyron veturat e Kosovës që të pajisen me targa të përkohshme kur hyjnë në Serbi. Ndërkohë, forcat të mëdha policore vazhdojnë të qëndrojnë në veri në Brnjak dhe Jarinj. Në shenjë proteste, serbët e Veriut kanë bllokuar rrugën të shtëpisë në këto dy pika kufitare. E në shenjë revolte ndaj vendimit të qeverisë së Republikës së Kosovës për të vendosur reciprocitet në targat e automjeteve, grupet të mobilizuara serbësh kanë bllokuar pikën kufitare në Jarinj. Ata po qëndrojnë në mes të rrugës, tani pse janë paralajmëruar nga njësia speciale që ta lirojnë atë dhe të rinisë qarkullimi automjeteve në të dyja drejtimet. Policia po zhvillon kontrole të detajuara ndaj automjeteve, ku tashmë shumë kamion janë ndaluar në këtë zonë kufitare. Në vendin ku janë grumbulluar serbët lokal në Jarinj, tashmë janë parë edhe përfaqësuesit e listës serbe. Zbatimi i reciprocitetit për targat po zbatohet edhe në pikat të tjera kufitare. Ekipi i Rtk3 shtete dhe Ujbardh për të parë implementimin e vendimit të qeverisë. Kolonat e qytetarëve që vinin nga Lugina e Prishevës e që prisnin për të hyrë në Kosovë ishin me kilometra, ndërsa shumë qytetarë u shprehen të irrituar me këto vendime. Aplikimi i masës së reciprocitetit për targat të automjeteve nga ana e qeverisë së Kosovës në raport me Serbinë bëri që në pikalimet kufitare të jetësohet masa e reciprocitetit për të gjithë qytetarët me automjetet me regjistrime serbe. Qytetarët që pristin me kilometra për të hyrë në Kosovë presin në reflektim dështetror për këtë çështje. Unë vozis me targa të Nishit, veturën e kam në komunën e Kamenicës. Nuk kam kaluar në këtë vend kalim kufitarë, por erdha të shoh çfarë është me këto targa provuese dhe më sugjeruan që automjeti duhet të dalë nga ky vend kalim kufitar dhe të hyjë, pastaj i marr targat provuese që të mund të vozis pa pengesa në Kosovë. Po shpresojmë që kjo do të rregullohet. Reciprociteti është shumë mirë se pritet për neve sepse edhe Serbia tani mirë që Kosova është shtet, edhe Sovran edhe o shumë e pritën për qytetarët e Luginës së qytetit. Mirë po me neve si qytetarët e Luginës Preshevës, mundësisht me nëjë mundësus, po këmi marë tabelat, sa ma shpetë që është e mundë, sepse Breznica është e lirë shpetë njështë me Kosovën, edhe të gjitha pazarët, të gjitha ushqimore të keta i kemë me Kosovën. Këndosh me kohë me një hektu, ma asa mu marë, ma leta konë. Se shdo ditë që ka të vënohet puna, zratët procesi, jo, ullë, jo, me pa fillu me herët, me këtë kohë, me për reciprocitet shumë a mira konë. Kjo nuk do të zgjase shumë, edhe kam u bo shumë mirë, atëre kanë me hje, kanë këtë reciprocitet, edhe Kosova, po edhe Serbia. Edhe besoj, shumë besoj se kam u bo ma mirë. Qytetarët vlerësojnë se aplikimi i masës së reciprocitetit faktorizon shtetin e Kosovës, ndërsa shpresojnë që deri në heqjen e kësaj mase, procedurat për pajisje me targa provuese janë më të lehta dhe më të shpejta. Ndërkaq, policia Kosovës ka vazhduar aksionin që targat me regjistrime serbe t'i mbledh në gjithë Kosovën, duke i urdhëruar ngasit që t'i marrin targat provuese që kanë zbatushmëri 60 ditëshe. Ministri i Brendshëm Xhelal Sveçta ka bërë të ditur se shtimi i forcave policore në veri të vendit është në kuadër të zbatimit të marrëveshjes për lëvizjen e lirë, konkretisht targave të automjeteve. Sveçla ka sqaruar në rrjetin social Facebook se me këtë, Ministria Brendshme, me qëllim të mundësimit të lëvizjes së lirë të qytetarëve, edhe pas skadimit të marrëveshjes së 14 shtatorit të vitit 2014, ka nxjerrë vendim që aranzhon dhe obligon pajisjen me targa të përkohshme për të gjitha automjetet që mbajnë targa të Serbisë dhe hyjnë në territorin e Republikës së Kosovës në të gjitha pikat e kalimit kufitar. Ndërsa në një komunikat për medje, thuhet se përveç mundësisë pajisjes me targa të përkohshme të Republikës së Kosovës në të gjitha pikat kufitare, nga nesër në mesditë, mund të pajisen edhe në të gjitha qendrat e regjistrimit të automjeteve.
Pas fillimit të zbatimit të reciprocitetit për targa, në seancën e rregullt të kuvendit është deklaruar kryeministri Kurti, i cili ka thënë se qeveria e Kosovës është vetëm duke zbatuar ligjin. Si kryeministri i gjithë qytetarëve të Kosovës, ju siguroj se veprimet e ndërmarra sot nga organet kompetente për zbatimin e kësaj marrëveshje për lëvizje të lirë nuk janë drejtuara kundër qytetarëve të Kosovës. Ato në asnjë mënyrë nuk kanë për qëllim të cenojnë të drejtën e lëvizjes së lirë qytetarëve serb apo të provokojnë çfarë do destabilizimi. Sikur se dje sot, por edhe nesër qytetarët serb do të lëvizin lirshëm, të sigurt dhe të mbrojtur nga ligji dhe kushtetuta e Republikës Kosovës dhe nga unë si kryeministër i saj. Pres nga gjithë qytetarët që ta kuptojnë drejt se sot nuk po ndodh asgjë e jashtëligjshme apo diskriminuese. Sot vetëm po fillon zbatimi i një marrëveshjeve për të cilën është pajtuar Serbia me ndihmën e Bashkimit Evropian. Ndërkohë, lidhur me masën e sotme të reciprocitetit, kanë reaguar deputetet opozitar në seancën plenare, të cilët aksionin e sotme kanë quajtur fushatë të kryeministrit Kurti dhe pompozitet medial. Timin e marrëveshje që ka arrit kryeministri Thaçi për targat, kjo të regon se sa je i përkushtum dhe dialogu dhe sa je i disciplinum ndaj këtyre marveshjeve. Pra ti je duke vazhdu një dialog dhe po e respekton një marveshje që është arrit për atë 6 viteve, 5 viteve dhe shumë mirë dhe ne të përgëzojmë dhe musu zbrap së për këti vendimi. Nuk është që na nuk pajtohemi me rand dhe ligjë, por duhet të dim pikës pari pse sot, zoti kryeminister, pse me njësi speciale? A ka pas në i fushat të vedisimi? A është dasht me dit? Ju përgëzoj për lumëturin, ndëruar kolegë deputet, po qytetart, e di që po mërë një urdhar për me bo zhurën, po shkam ju bo. Qytetart e këti vendi, qofshin ata shqiptarë, sërbë, apo të komunitetet e tjera, duhet me dit pse po mërët një vendim. Duhet me ditë pse po bëhet një veprim dhe duhet me ditë cilat janë pasojat. Unë e përshëndesh shpatimin e kushtetutës dhe të ligjeve tona, në gjithë kufit e venit, nuk kam mirë me i lidhë me fushata, të kalumen i kem kritikue të tjerë, kur ka ndohë veprime tila që mos kanë bojnë me fushata, nuk po dyshoj që është fushat, po me gjitha të e kuptoj edhe beshoj që shepët e Kosovës nuk kanë pas në herë qeveri më të mirë se qeverin Kurti, ua ka pagu rrime në dyherë, ka 11 milion. Nuk janë pak, për 5 erot ty në tabela t'ja bojnë dyqysh, dhe kesh për i përshëvarve tonë, po s'kem shkëve bojnë. Po, do më hëno këthyn kushtet të qmerin, legjë, mos me lidhë me fushata. Pas vendosjes së reciprocitetit për targat e veturave që vinë nga Serbia, ka folur zëdhënësi i BE-s për politikë dhe siguri të jashtme Peter Stano. Në një konferencë për medje, Stano tha se tensionet duhet të ndalen të dyja palat dhe shtoi se dialogu duhet shfrytzuar për të zgjidhur mosmarrveshjet e tilla. Zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë që të bëjnë gjithçka për të ulur tensionet në veri. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano porositi se liria e lëvizjes është kusht bazik i Bashkimit Evropian dhe se pritet nga të dyja vendet që të promovojnë të njëjtën. We call on both parties to exercise restraint. U bëjmë thirrje të dyja palëve që të përmbahen dhe të ulin tensionet. Kjo të bëhet me njëherë dhe pavonesë. Kosova dhe Serbia duhet të punojnë në krijimin e një atmosfere që do të ndihmonte në lirinë e lëvizjes dhe në uljen e tensioneve. Ekziston një platformë ku palët mund të merren me çështjet e hapura, e ky është dialogu i lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Duke kërkuar nga të gjithë që të punojnë në frymën e promovimit të dialogut, Stano nënvizoi se Bashkimi Evropian është i fokusuar në, siç u shpreh, evitimin e situatave siç është tash kjo në veri të Kosovës. Te seancës në Hagë, ku u zhvillua gjykimi në rastin e ish pjesëtarit të UÇK Salim Mustafa, është mbajtur mbyllur ku morë në pyetje nga zyra prokurorit të specializuar dëshmitari i parë në këtë gjykim. Në pjesën e partë të seancës, dëshmitari ka thënë se persona që si pas ti e kanë rëmbyer janë prezentuar si pjesëtar të UÇK-s dhe kanë pasur të veshur tesha të larme të UÇK-s.
Dëshmitari thotë se është ndaluar nga dy persona që janë prezantuar si pjesëtar të UÇK-s, të cileve pastaj u janë bashkuar edhe të tjerë, dhe siç ka thënë, dëshmitari e ka ndërguar përmbajtje në një vend në fshatin Zllash. Në fillim të seancës, Ali Mustafa ka kërkuar fjalën, por nga gjykatës ja i është thënë se do të ketë një rast tjetër gjatë seancës së sotme, për t'i dhënë fjalën me që njëherë do të vijojë seanca me dëgjimin e dëshmitarit. Ushtria qlirimtare e Kosovës është bërë teme për plasje së ashtë për sot në kuvend, në ndërmjet Kryeministrit Albin Kurti dhe shefit e grupi parlamentar të PDK-s Abilar Tahiri dhe kryetarit të kuvendit Gleu Konjufca. Tahiri thanë se Kryeministri Kurti është i pari që po e bën temu që kanë në Bruxell, e kjo si pas ti është e dëmshme. Je Kryeministri par i këti vendi, fatkecësht që dy herë që shkon në Bruxell dhe bëni tem që është në ushtri qlirimtare të Kosovës. Kjo është e dëmshme, kjo s'ka qenë asë një herë. Hashim Thaçi, si kryeministër dhe president i vendit, nuk e ka pas kompleks Serbinë, sepse ka qenë fitimtar i luftës. Fatkeqësisht, sot neve na udhëheqni njëri që viktimë e atij regjimi. Unë kisha dashur të jemi kohë luftëtar, çlirimtar, po si je viktimë, fatkeqësisht. As viktimë s'ka pas, çfarë kohë po që je viktimë. Pra ti, komplekset tua nuk mundesh me i shëru, kaq let. Kanë me të përcjell sa ti je në politikë. Nuk mund ta përçani e ndani popullin në luftëtar të paepur dhe në viktima të cilët në hierarkinë e vlerave tone nuk janë rënd parë. Është e pa drejtë. E dyta, a ka qenë atë ndëmoçi UÇK? E po nëse ka qenë atë ndëmoçi UÇK, unë kam qenë sekretari i tij. E a kam qenë UÇK? Pyte Suleiman Selimin edhe Rustem Mustafën. Jo, po pyte dy komandanta, njëri komandant i zonës operative të Llapit dhe tjetri komandant i zonës operative Drenicës dhe më pastaj komandant i përgjithshëm. Pyti këta dy të tregojnë. Ama pushoni me këtë idenë, pushoni me këtë idenë e përçarjes e të ndarjes. A kuptoni? Edhe zoti Tahiri, s'pe di sa votu si ka PDK-ja, po ti kishe me qeni fundit që kishe me full për vlerat e UÇK-s. Ka plot në PDK tjera, dhe në që mund me kalëzue, kush o luftari pa e përre, kush është u që këja, qka është u që këja. Po ti ma mërmen janë listë i fundi, du të me qenë dikun. One pa dyshim që janë peqatuj në të parve që du të me full. Pikërisht, sepse si një djalliri, si një 15 vjeqar në luft, që kemë përjetu qatë terror, qatë merë, si kur familia ime, si kur gjitha familjet e Kosovës, pra ndaj sëd, ti nuk mundesh me bo cilësime tila dhe keqpërdorime tila. Mos e keqpërdor folturën e Parlamentit Kosovës. Në 24 orë të fundit, 6 persona kanë vdekur si shkak i infektimit me virusin COVID-19, thuhet në raportin ditor të Ministrisë së Shëndetësisë, bazuar në të dhënat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Ndërsa 48 të tjerë kanë rezultuar pozitiv me këtë virus. Po ashtu janë shëruar 903 qytetarë. Aktualisht në mbarë vendin, numri i rasteve aktive është 8903 persona. E Kuvendi i Republikës së Kosovës ka mbajtur seancën e parë për sesionin vjeshtor. Në të është zhvilluar debat lidhur me pandeminë, ku opozita ashpër e ka kritikuar qeverinë Kurti për mënyrën se si është menaxhuar situata me COVID-19, duke përmendur shifrat e larta të viktimave nga koronavirusi. Ndërsa Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha se Kosova po e kalon variantin Delta. Këtë deklarat, opozita e ka quajtur të turpshme. Ka qenë një muaj e gjysëm jashtëzakonisht i vështirë për gjithë ne dhe për qytetarët e Republikës, ku shfrytëzoi rastin që edhe një herë të gjithë familjarëve dhe miqve të rasteve që kanë përfunduar në mënyrë fatale në betejën me pandeminë humbën jetën. Në anën tjetër, kërkesën për bashkëpunim, kërkesën për koordinim, jo njëherë, shumë herë, nga kjo foltore parlamentit e kam bërë për çdo deputet e jo vetëm për çdo grup parlamentar dhe ajo vlen akoma edhe do të vlej çdo herë në qeverinë Kurti. Falë masave të qeverisë Kurti, Kosova po arrin ta kaloj variantin Delta, variantin më të rrezikshëm deri tani, më shpejt se sa 2 muaj. Akoma 2 muaj nuk janë bërë nga fillimi varianti Delta dhe ne jemi në përfundim. Do doja që të diskutoja këtë problem me një ministër kredibel, që vërejtet e deputetve i mërë që rëzisht
me kohë që mbështetjen e deputetëve e merr dhe e trajton, e jo kur ai vetë dështon, edhe i hudhën bërllaqnishin e 33.000 doza të vaksinave, pastaj del edhe i akuzon deputetët për një të vërtetë që ja kanë thonë se ke pranuar vaksinat kundërshtim me ligjin. Me të vërtetë kjo tregon atë çka e tham. Ky ministër e demanton vetveten, po nuk e din ndërvedije e tregon të vërtetën për punën e vet, por edhe për përgjithsinë që ka. Aq lehtë doli këtu, aq lehtë ecë mbi viktimat, aq lehtë shkel mbi punën e profesionistëve shëndetësor, dhe aq lehtë dhe më shumë relaks tregon që prap u mund pandemia. Kjo është e papërgjithshme. Kjo është friguese për këtë njerëz. Unë fjalimin tim do ta rezervoj për shkak se niveli i debatit nuk është kapelçen. Është në çdo nivel. Do ta rezervoj dhe do të bisedojmë në Komisionin për Shëndetësi atit kur jemi bashkë me juve. Kuvendi i Kosovës ka formuar Komisionin ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për 8 anëtarë nga komuniteti shqiptar dhe 1 anëtar nga komuniteti serb në bordin e RTK-s. Gjithashtu deputetët me 77 vota pro kanë miratuar projektigjin për të drejtat pronësore të shtetasve të huaj. I njëti u konsiderua i rëndësishëm nga Ministre e Drejtësisë Albulena Haxhiu, e cila tha se regulon statusin juridik të shtetasve të huaj. Të ndërruar shikues, ishin këto të gjitha informacionet që kishin përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim.